Kanë po loj, ka pëlqy loj, aj zemër. Po jo, Gjysor. Na jena të thonë mëre që këtu me pëlqimet e veta janë finalistët janë nga bimi. Edhe ato dyjat. Po de, po kure me nan dhel që to. Unë i kom thonë Elionës se Hajde. ki gabim. A keni përcjellë, a keni përcjellë Elionën? A ki pas a meqme, është shumë e meqme, unë e vlerësoj shumë për inteligencën se ka. Gjysor investim dit, prime premte. Gjysor investim dit, a unë e kjo, nashta edhe motra jote, duhet pisa bajt, vuve, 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 e mu shkun mirë, nashta, kjo ma pak se e ka tash atë farë stilin e vet, por me dalë në prime. Do me thonë, tashti, pianizmi... Jo, dolë që su munu. Po su munu, se, po, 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 si, pa, po, o, aktiv, tash po folim për aktiv, le. Ajo, gjysor aktiv me mu edhe, pa, pa, me, do më shqykur kjo, dhe në prime, bravo, bravo i qoftë, por, po të kalëzoj ditë, i ka penalizu të ditë. Edhe, Londrin. Që të janë gjatë disa raste. Këtë tjetrin, fashe, këtë tjetrin thot dje, unë e thash Alionën në finale. O, ta kallzova nga arsye çfarë më me ki. O, jam të folë me ty, me këtë jam, me këtë. Se po mënohesh Po çfarë kështu. lotari je, thash. Jam Tha lojtar unë tha shumë Alionën e realist. shoh tha në finale. Ti kallzova faktor të Do më thonë, këtë dorëzu, u dorëzu veç. Jo, Bravo mos jam qoftë Elionës, dorëzu. i ka sjell të dytë. Nuk janë dërzu, po janë pajtu. Nuk jam dorëzu. Po dhe ma Po keq. që kjo është realiteti. Po atë nuk Unë shoh se jam ka nuk. kallzoni realitet. Po vjen keq atë lojtar se ka po në ty në pi djeshit s'jam të po mo. Ani, Jo, inshallah, jo, hajde. veç pak Po në vjen finale keq. dhe thamë unë e avdam sy tre si lojtar janë dëpsu këta. Ta nuk jam o lojtar që unë i kum po lojtar të fort. Juve treve ju, mo keni harru, për një me e kam. Pa të keq jam të javë thonë. Okej, Aurora, Ju them tre, se jeni të për të kum thonë përsërit dhe që dje, sa po që ta. ju do s'u kanë. Okej. Jo. Ani për zemër qa me bo tash, ajna no. Jo, jo, ka Hajde, rro tre. jeni ngrit jo, shkoni ju në finale, mas veç po shini ju Normal, që keni me shto. po. Tash unë lojtari Keni do me që po. po jepni me ndim. Keni me po. Unë lojtari do Jo, që se nuk ti ja- shti ka Veç pak, çfarë me veç pak, patë me veç pak. Aurorën, e Unë heq. si pas lodës, të kjo lojtari do Po. që nuk ja ushqej vetës egon, edhe mi thon vetës që normal që unë e kom qejf me shku edhe menoj që kom me shku. Po unë e bona shumë realist dhe i kallzoj faktor që pse Eliona mundet me shku para meje në finale. Çka ka të keqe këtu? A më bën mu lojtar dëbt? Jo, jo. Unë jam shumë Mira, realist jo, te kjo për këtë pjesë. pjesë unë nuk tham pse ke thonë ti që shkon Do më Eliona. dorëzu. Se jo, Po jo, mërë, Eliona s'jam e dorëzu. meriton Do të ma ato tjerë me plotësisht me shku në finalen këtë nominim. Eliona meriton plotësisht me shku në finalen këtë nominim. Për lo, nëse Realisht, llogaritet loja, Kush kam qenë me shku, unë kam qenë me shku edhe vetë. Ta na folëm për qejfe normal. këto, Ama s'është di çfarë ajo. puna këtu, Dolce, nëse Unë llogaritet nuk është e kum pas ndër me po Dolce. Ludën finale. Për qef kisha thok Ludin ashta. Po unë e kum pas që Luda shkon sinqerisht në finale, që ashtu e kum menu, edhe shkoj. Ai presidenti Mendime po- pozitive, nuk mundesh të ai marr komente pozitive ti pe kundërshtarëve të e, tonë, fal, fal. harroe. Presidenti botës, për çdo negativ koment ju gjuhet si cilët lepet, ti po na çështo çështo po që kjo është e Big Brother, ti s'du s'mush mu dorëzu. Po jo në atë mënyrën që Po shtë din me a ki po Trumpi shka thot, edhe kur e kam gabim nuk e pranoj se e kam gabim. O po, o presidenti botës. Aj, Ardit, mëso, mëso. Shumë bajram mendë se në tuj boj jo. Unë s'kom taku kësi njerëz, ala, seriozisht jam tu çudit me ju. Presidenti, Hajde më në herë. çka i të gjujtit, çka i të për ti? Hajde, më në Po shka herë. po bërdet o burr, fol qetë. Shumë qefi. Ai karakteri jot është. Shumë ja bani qefin dhe Po jo, shumë se une. E krahason Shumë. veten ky me Donald Trump. Jo, une se krahasoj, po kam mësu shumë sene për njerëzit ndoj. ndoj. Tu krejt keni drejt. Krejt kena Apo? Po kur ti ma thosh, Krejt kena mësu. a kujtohet ti ma thoni me nderu thon bravo. Jo, jo, po jo, Faleminderit jo, jo. Nita. Jo, Drejt kemi thonë bravo. Për ku? Nëse e ka Nëse drejt. ka drejt, Se pranon. 90% se ka Jo, drejt. nuk e Këtu krejt keni pranon. drejt. Ja, ja, Ky ja, e ja. din që Këtu është ashtu njerëz dhe se se pash pranon. kujton. Edhe ko Këtu krejt e keni kundërpërgjigje, drejt. e ko kundërpërgjigjen shumë mënyrë Prandaj arrogante. kom vendos më heq, mos mi ngu. Arrogante, Jo, po. pasha zotin, po nuk e pranoj Arrogante. Martin, më thon mu midis prime-it një O mendim. midis prime-it e midis Se që- para. A, ma para ka zo pjesës, drejt. S'ta tha mendimin Okej, tem. okej thoje. Po dhone po ta tham, edhe unë kam e zonë. Mua merr kam ta kthym Sa pra. më herë me ty poshtër e kësi sene që shumë the ti mu? Djem ke nervozu. Djem nervozu, djem ke O nervozu. djalë, është mendimi jem. Jo, a është dhe- mendimi jem, çka unë e kum po që një muj e gjysmë mrena. A, Se se- që nuk ka drejt këtu. A ma shkrepsin? O më nësë. Ardit, tash drejt e finales normal se nxehesh ma shumë. Po s'ke, Si shoqëni jo, e shnosh. s'ke, na si na shoqëni bre Si këtu. individ, po duhesh me kol. Po shoqënia, ç'është ai kushtoj shoqënia? Po, atëherë nuk tregon Ç'a shoqënia? njerëzillak. Po ç'a shoqënia? Po njerëzillak. Pa lema ç'a shoqënia Big Brother Çfarë bre. vjen kjo? Shoqëri. Shoqëri, jena të fol për shoqëri. Shoqëri, edhe as shoqëri valla. Ani, ani. Se me mujtë si të cilli thikën tjetrit janë Po, a, po çfarë shembull jeni tu dhënë? Po që shto Big Brother, që ta këshyrët, o drama. Big Brother s'kqyret më shumë. Vetëm drama, po. Po, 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 90%. Po, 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 po. Që shtu do me thonë edhe jashtë funksiononi. Jo, jashtë pak më ndryshe. Tojnë ato fitu, tojnë ato liftu për një çmim, o Ardit. E, e, po, nuk do të me dalë për vetë vetës për një çmim. Unë me shokut luj, futbol, Këta s'janë tu më kuptu marë mu. Ja, ja, unë të kuptoj. Këta po më tranojnë marë mu. Ju s'jeni tu më kuptu. Na kur të lujna volejbol, me vllazët e mi, me shokt, zhak, shkymi, gjak, bami për me fitu. Qa që nati kemë nërë me veti, masa nena, shkojna pina. I qesmi të më thonë 200 euro, kush e... Po, ke në rregull është. Po këto një çmim 200.000 euro, vlla. A ofendon, a sillesh arrogant? Ku? Po. po jo ofenda, po i ngucmi ngacmoj. Që i trash, si të mujtë me ngajt, kanë shupa. A, kjo është pjesë e lojës, ama arrogancën që e ki ti. Ku arrogancë? Unë kam kallzu arrogancë ty, kam respektu ti maksimum çka i ka fol për Zotin. Po djala, di që respekton ti, a di që respekton. Veç kur të ki komente pozitive. Po më fal. Po, si ta bëj ty të Jo, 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 jo. Momentin jo, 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 jo. një mendim po? për ty që ty nuk të pëlqen, që të nxon ngosht ti e ki arrogancën. Po normal midis prime-it se s'u pëlqej. Po midis prime-it dhe midis. Po hajt se ta ta kallzoj unë ty midis prime-it. Vjen ajo oma jote. Midis krejt botës. Çe ç'është ka me kall midis prime-it. Pra, ne ç'është sikur që kjo ka më kall. Parja. E gjaj në momentin. Parja është Ti mu më më kallë që ashtu Parja dominon mbi çdo gjë. Shumë keq po nëse ku bo punën A, Imrani jam, se jam të këshyrë parë. Po kjo një garë Ardit. Këtu, këtu jena të liftu, por me kallzu vetën karakterin, edhe, amo, unë nuk muj. Mu pajtu me një mendim një personit, nashta edhe se pasa drejtë, se unë du me mbrojt vetën. Gjë që mbrojt po, vetën. Po, ama dush me pas fakt, kontra-argument për me, për me dalë E, bravo, po ato po ka, po janë. Ato po janë. Që këtu deshta me dalë. Ato po janë. Jo, s'mundesh me mbrojt vetën ti ose unë nëse e kom Se me mbrojt ti vetën, në të thëmë. Po se unë në shumë të në rasteve nuk e bi punën me gabu. Se e menoj një Edhe ne po tham, edhe ne po tham. Këta, ma, po të thënë, lexoje librën. Këta tre të meçmit, treshi për sheshi. Do shta po të ngucin. Amo libra jeme, i kallzon që ato se musu lidh emocionalisht. Do shta po të ngucin. Në, më të ngucin, marrë s'koter? Emocionalisht ndaj komenteve. Edhe ne po tham. Po, jo, s'po më thuaj. Edhe ne po tham. Ti. Në një prime, Ludo, është e vërtet që unë kam thënë pikërisht këtë gjë, që ti ke një qef shumë të madh që të ta bëjnë rrafsh. Dhe qoftë se Kush ma bëri rrafsh? Edhe Leonora tha, po, ka Hygerta drejt, sepse ti në momentin që të kundërshton dikush, nxefesh edhe del një çik nga vetja. Çto karakteri jam? Pra, është e vërtet. Po ti do që njerëzit në një farë mënyre të mendojnë si ty, po kjo prandaj na bën të ndryshëm. Ti e Ludo nga Gerta. Po, Hygi, Hygi, Hygi. A kena pasur në të debate? Po. A ka ndodhë na herë prime që tre muj? Edhe të kam ngucë tash qa shumë e ti mu se mu ki gjujt ti. Si Hyget, pa pas lidhje me atë temë, edhe ti Ludo me Arditin e ki bo qështu. A ki bo në herë? Jo. Faleminderit. Që, dallimi me lojtare, edhe më falë shpreje, po jo qaq lojtare, se u kallzove t'ja shumë do. A ban me fol diçka, a ban edhe ky me lapin kështu. Pa Para dy dite më the je super lojtare, në momentin që unë e të kundërshtoj, jo, dje, jam lojtare. Dje s'i kallzu lojtare, po, dje. Po, por dje, po çfarë lojtori je ti kur ti çdo 3 minuta i ndërron fjalë? Nuk gjuhesh për një temë se s'ki kurrfarë punë ti me temë. Jo, bre, dash me me ngjy, dash me ngjy. Nuk jam lojtore. Dash me ngjy, ti dash të me ngjy. Çka me ngjy unë? Me ngjy. Çka me ngjy kur unë të kum marrë te shtrati ti kom thonë të njëjta. Edhe unë ti thash. Çe ko çe ko hygi. Ardit. Kallzo drejt, Neutrale qysh ki qef. Jo, jo, Kur nuk ka tema jote, kur nuk ka tema jote, a është a është në të qysh i të pas qef me ngjy, mu ju përzi. O, unë e dho mendimin tem se ti the këto e kanë shfrytzu tonë, thash e kanë shfrytzu tonë, e ke shfrytzu në tema shumë ti. Ne jemi gjithë banorë këtu dhe për çdo po, temë kemi të drejtë. Për më tepër në prime, ku zëri dëgjohet më shumë. Ngjyna për situata tjere. Po veç mu mu, mu po thojnë, po thojnë mastermind Se po krijon debate. Është mastermind. Po në debate tjera. Po tjetri se është. Nuk është që ke kriju debate ti, pikërisht për ty ti je shku i ke komentu treshin për sheshin. I ke çu. Oh, në për aj. Për fundi, për fundimi, cili e ka drejt. Edhe po bojmë diçka, mo. Ti ke dashur të masku. Amo kjo dje u përzi me një temë për pikë Badihava. Jo, jo, Për pikë atë. Po çka fitove? Çka fitove? Përveç se... Më qite mu pak për vetës edhe vetën e kallzove shumë do. O, fitova unë në momentin që unë ty ta qes ftyrën që e qitë ti me një llaf. Mu në ftyrën nuk ma qet ti, Me se unë një llaf. unë e thash mendimin tem. Me një llaf temin ti e Ah, qite Po, po, ftyrën që murdzove. ti arrogant, Bravo, ti je murdzove. Unë? arrogant. E valla, s'jam arrogant asnjë. Arrogant je. I vetmi lojtar se s'jam arrogant. Po ti mendimi jot, mendimi. Nashta je je ti. arrogant. Mendimi jot, unë s'jam. Ti je Nuk, arrogant. nuk jam. Ti je arrogant. Nuk jam. Mos përzi me një temë se s'ki punë. Se s'ka hije. Edhe atë ditë këtu. O, more ti përzihesh për sa bodi nga kësham tema A, tjera, mo, po qa i jo. të folë djallë. Alo debat. Ti përzihesh O, go, si go, go. qysh në Okej. sabah, A ki dej post me me tjerë, me Okej. lojtar A tjerë ki posti përzihesh. debata me treshin për sheshin? Po. A ka madhën e për përmasin më përzi? Po, Jo. Po, qysh jo, ti e gjithë ato. Ti e gjithë ato, A qa i të pat folë. hyki me lodrimin debat? A shkova unë më në gjyse? Normal se unë kam qef lodrimin më E, në gjyse. unë nuk ju, unë nuk ju marrë Oh. gjatë javës mund gjy ato. E Jo. jam një është kur ti thu ketë lojtar, të kanë shfrytzu lapin, unë e dalë thamë Edhe, edhe ti e po, ke shfrytzu që- ma po, shumë. ani, Po. Vallaj, mendimi jot, E ke po nuk, shfrytzu. nuk besoj. Mendim jam Mendim- është edhe mendimi i plot banorëve këtu mrena. Ani, Besom që e kanë ani, njëjtin mendim. Po, se ti pja do të mirën lapit, tash, e qysh? Urna? Jo, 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 unë Po veç pse vetës mbrojte tem pro edhe lapin? motrës tem ja du Hajde, pse mirën. mbrojte pro lapin dje? E mbrojta? Po, se tho ludo, pasa shfrytzu ludo, pasa po Po, jo, budall. jo, unë veç e kallzova Jo, ti e që mbrojte. ti e ke shfrytzu, se ti the e kanë shfrytzu krejt banor. Ti tha. Unë e thash, përveç krejt Po, nor, banorëve, po. ludo mas shumë. Po, okej. Kallzom ti mu, Ti ja ke- hajde ja ke- kallzom ti mu Ti ku? ja ke rre krohin atina Po kallzom ti, të a nkohen. a be kallzom, Të okej, nkohen. kallzom një rast ku ta kuptoj, një ku, jo, i ki thon pishi pishi, një rast konkret. Plot raste. Hajde kallzom një konkret. Plot Po kallzom një, raste. një. Lobi u ardh, na Po. ka ofendu krejtve që ato, Po. ka shti me koj 2-3 veta, Po. edhe ti e shku mas lobit, edhe një shku pëste, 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 Po, a po shk- po, go, go, go. Prit, unë Go, me go, vesh që, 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 fëmijë që, ju që, kom që, një, që, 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 me që, vesh fëmijë që, ju kom një, lavanderi. Që, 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 sa meqme? O, unë me O, vesh jo, jo, fëmijë ju kom stop. një, lavanderi. Jo, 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 tu stop, ton- stop, Tu stop. ton lobit ju Stop, hajtë se nesër stop, më kallzoj stop, unë. stop, stop, stop. Kur u quaj Stop, nesër, okej. ja ka nisë Që, me që, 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 ofendime. që. Me vesh fëmijë Leo, kom një. a më këshyre, dallimi, që tha tha, ku e ka kry tha labi me ofendime, ki shkuti te labi. Do me thonë, Po. unë s'pas na bo veç strategji për para me ardhaj me ofendime, por masanena pas na shku. Kur farë vlerë, O, peshës. ka. tani të nesër, men, prit, prit, Luda. unë të kum një me I të rraj, po rran, Jo, po jo, rran. Jo, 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 absolut, që nuk ti je rraj. i vetmi Po? që Nuk rraj, unë. ke shku mbrapa labit, masi e ka Unë e kam bërë shku mbrapa mund, labit? Labi Keni mbrapa- shku të dy, keni Mbrapa ndenjur të me, dy bashkë. sa veç unë mbrapa labit, Atëhere, duhet mi në dosa. momentin që ti Po. vazhdon të rrish me të dhe të logjikosh me të, qa i bie? A po fol me diçka. Qa i bie? A kena ti me labin? Po nuk kam Çfarë tema, ndenjur unë me në rregull, po labin. ani s'kena, pa, çfarë tema ke posti me labin me fol? Po të dëgjosh, temat e mia me labin kanë qenë të gjitha, ti ke bërë këtë, ti ke bërë Qashtu, atë, ja, e të por më mu. duke ja logjikuar. Po. Ama, unë nuk kam ndenjur vetëm me labin. Okej. A përrojna Kam rastisur A po e fes mundem në Okej, një një moment, pyetje. Dhe prapi kam thënë, po, këto Okej. të vërteta. Ti, Po? qa ke bërë me labin? Okej. Okej. Përveç se kam pas tri debate me Tatrona një herë në Prime, s'kena pas debate. A je dakord? Po. Okej. Të ka Do- prekur ndonjëherë familje të labit? Jo, jo. Të ka Jo, se prekur në prek- karakter? Jo, jo, Po. jo. Jo, Si? ku? A e ka Si po? tha, shujpe mos o përzi. Unë me tam të fol. A e a e tha, a e tha. Labi ty, Po a e në tha. ndryshim nga gjithë të tjerët, të ka, ë, është gjuajtur në kuadër të lojës. A di çka ka thonë? Po se s'ka pas. Ndërkohë, të tjerëve Ja, mu i më ka ka thonë, prekur ja, ja, aty Labi ku mu më ka s'mban. thonë, Labi më ka thonë, edhe ti ki pas pëlqim Labin, edhe se ki, Labi bili edhe më ka ranu ma shumë. lojës. Është mrena po. Brenda Edhe më ka lojës, ranu edhe ma shumë, okej. Brenda lojës. Ka ranu nëse tha ki Labi, status, ki- Agresiv jo agresiv. Okej. Do ishte brenda lojës, Okej. do ishte akoma këtu. Okej. Salutar që të mrena, në nënvedije janë knaq me pas debate me Labin. Drejt, kalza. Në nënvedije, Po, me debatet vedije, me- Labin- me plot vedije. Debatet me Labin janë debatet më ordinere që mund të Po salutar ekzistojnë. kanë pas shefe, kanë shfrizu. Po më duhet Sa- ë, kështu. Salutar kanë pas shef me hinë debate me ta. E para S'të mrena. është, e para Ka është pas shoqja qef. jote. Gjithë secili E para ka është shoqja ë, jote, dëshirë që të unë hi futet vetë në debat debat me to. me gjithë secilin. Po, po, me Labin kanë pas shef secili. Jo. Not, Jo. 70% lojtarëve. Po 70% Jo, sepse e di pse? Lodri, E di Klodi, pse- jo, e di Eliona. pse? Sepse niveli i debatit të labit është Po më vjen keq. zhë. Okej. Po më vjen keq. Po më vjen keq. Do ta heqi duksin Shoqja jote u hin debat me Labin. Edhe Ekstra. heki. Ekstra, u hin Po kjo shoqja heki, jo jote ti. në debat me Kjo rrëzoi Labin. Labin, jo ti. E, Labin e kanë rrëzu krejt. Ja, Labin. Labin Benita, këtë e kanë e pranoj. rrëzu mas shumë të e ka rrëzu Ben- Eliona. Çka i ka bo Eliona? Jo, sa i bile Benita, mos- bile Eliona tre mos- muaj s'e mos ka rrëzu. diskuto, Bile mos e diskuto. Tre muaj Eliona sot e ka rrëzu Benita për një E, Mos javë. e diskuto. Ajo ke për mbledhje, për mbledhje që u tepru çdo sen dhe u kalu çdo limit. Nuk e mrena ditës as mrena javës. Qysh? Ato Lavin e Labinot Rexhën e ka rrëzu Eliona Binokaj. A Binokaj? Benita. Ju. Ani, Benita. Ju, ju, ju. Benita. Benita s'ka ka përmen, veç sponsorin, po qaj e tu fol. Çka prej dore? Jo, sa- po Ose zbulaj me që kap the, me reagu, Benita. kur s'ka A mund. than, a than, a than se e ki pas javën më të suksesshme në histori të Big Brothers. Hajde. Kundër lobit. Po, Këta vllos di shka kanë, hajde se s'fitoni pika se qënë jo ljonën nalt, mos u tut. Kërkush më Jo, respekt për kondrasë që e ulin veten. Jo, se ulin Qyre ti veten çka për menon, ti menon që na këto e qojna dika Po, se s'pe thon vërtetën. O djall, ti po munohesh me çu O, si të fot vërtetën. Për dallim temin, ti po munohesh me çu Benitën nalt. Jo, Po, realitetin. Ti po munohesh me çu Benitën nalt. Realitetin. Sikur ti e shku tash në finale, Realitet. hajde tash edhe ta ta, ta çoj Benitën nalt. Po. O djall, nuk mundesh me çu nalt dikan kur O, e s'është. mirë, i ve, Arditin, a kam tofer. I vetmi ky mund të më qitë ma shumë për vete sa krejt ju ashtu. Po që ka fol pa lidhje, bre? E kjo ç'ta ka bo? A po, a fol Pa normal, le por fol zotën normal. se më nervozove Se pa si ka lidhje. kcyll. Ai. Fol normal. Epja meritën. Thuj bravo. O, asoj tjetrës do të mi thonë që i ka qëndru mua, i ka Që qëndru po, në botë po, me që- to 24 Po. orë, po qka e ka Hajde, fol, bre? baj gëzuar, hajde, Qa e gëzuar. ka fol? Po bre, pse s'mujti 3 muj? O, ju ka te pru, ej, dhe ja qujti Se boben kjo e heki për kriminal. vetes. Ja qujti boben kriminal. Kjo a e heki di për ti- vetes, po ajo ke kulmi, ajo ke gabimi më i madhi. Po në rregull, po kjo ka hek për vetes. Kjo është në arsyeja pse ka ndodhur që kjo me labën që t'javë. Po që se, o, unë, unë jam të fol realitetin, kjo po thotë unë jam të, të dosh me hyp Benitën. Po, re, rëni për të realiteti. Fol në realitetin. Futu Ludo. Shpejt. Okej, okej, hajde. Po më tranojnë o burë. Pulat se këta i kina qitë për luje. Tash pulat... Aj urime edhe ty një herë sa arrove. Faleminderit. Si një një vetë familje vetë. Mirë, ti Qysh e qysh një je, vetë mirë, për po shokin, super. bashkëpunëtorin. Dhe Oh, zemra mal. energjia, strategjia. Oh, zemra E, mal. Edhe nuk ta, nuk ta vlerësojnë se ja ke hek lutarin, se i ka Se fërdu ju ka shumë. dhem! Se më E, dhemu, e për pse? çka më dhemu? E, e çka, Për cili çka është më dhemu argumenti mu? jot? Mu Cili çka është më dhemu? argumenti Mu jot? çka më Po cili dhemu? është argumenti? Që e qita unë Argumenti e jam shembull. është, Këtu i ka, këtu, ku ka prej kanë pikat ma të dobta është e Unë se mohoj, normal. Ato janë senet që... Po. Nuk krahasohet. Ato janë sen- Ka thonë ty me çka i ka thonë Eliona. Benita. E po tash, mu që më ka Benita. thonë për mua është alo ma e ronë, shembull. Unë e marrë për vetën tame, normal. Për Elionën Os. është shumë e ronë, tash. Unë e kuptoj që janë sene shumë të rënda. Hygin ma ka vaj e qetë Klodi për vetvetes. Edhe drogagji i So- kishtë Po thonë. gjithë çka i ka thonë, unë e këmi me vesh të mjedhë, jo një herë, dy, tri herë. Oj Benit me të pas thonë ty për babe, për nanën tonë, çka ka ditë me zëzu aj. Jo, jo, t'ja u kon, e, kur gjo heq me krahasu me këto? Tash normal që kena reagu na për lofin tanë, këtë kena reagu. Po, pasha zotin damorim ka dol. E Tash dija ti se e the me mohoja tendencë. sen. E Jona, kujdes mikrofonin. Mo nuk krahasohet senet bomat e tina që ka bërë Elionës me Ti ke Benitën. pos edhe nëse në qatë javë, si kish thonë senet që i ka thonë edhe Elionës, tu ti thonë edhe ty, prap Elionës nuk ja ka do prej që u hi. Hej. Po, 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 për që u, për që u dal prej vetës, prej meje, u dal prej vetës. Po, Benita i dha shkelmin e fundit, që e ka? A e, po kjo është diçka Se, tjetër. se ai, ai, se ky këto se, se ky, se ky, se ngam, ky sen, ky këto sen, e fundit edhe dallon çaja çka pe thot ai. Unë e po Se ai thëm, ndrron, no, no, po ai ngam, ndrron shpirt, çdo dy minuta. ngam shpirt, qyre që menimi jam, menimi jam u që ati ju kanë mbledhë. Ai që tre muj i ka thonë qëto sane, po shkelmin e fundit, edhe unë e pe thëm, si i ai e pa une. Se po, ai ka reagu Se ai te ato sane, pasqyrja. ai për, nëse, nëse vetë se kokavish Eliona, ai ish dalë që mujin e parë. Se prej mujit parë ja ka nisë me ja thonë sanet matrona. Po ngam, ai Ja prej ka mujit rënu parë, ekstrem shumë. prej mujit parë e ka rënu. Nëse i shkon ashtu, do me thonë prej, prej Po mujit e parë kanë, bam. oj motër, e kanë duru Unë e po të produksioni tham. qatë shumë edhe i kanë dhënë qatë shumë mundësi këti njeri, sa nuk e di do me Po veç, thonë. a- dhuna Nuk e ke di, ka do me pako, që ai vetë se e ka bo. Ai, Ajo po- ke që po, shia po, mbi tort, po, po, edhe sa ai dulja. e pasqyrën, e, u bo, u bo agresiv, pa ai u bo agresiv, e, ja nisi mu bo agresiv edhe për shkak nominimit. Fek, o tut. Te këta tre pudel, ata kur, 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 se e kanë bo në zgjo Elionën, e tash kom i kushtu kjo që kjo shumë. Që ato e kanë bërë lëmsh me shoqërinë që kanë krijuar. Nga mendja dhe e kanë mbrojtur gjithmonë. Tash Eliona, tash që të sen e kish bo edhe jashtë me një mashkull që në lidhje. Ua, gjelat! Unë e thash, unë t'ja fula gabim punë që ata që e menuva e thash. Tash momentin që e bon këto para krejtve, e kish bo edhe jashtë me një mashkull që në lidhje. Jetu e para gjiku. Qa kam? Qa kam? Sa në sa ne ka? Qa ka? Në kësisht ne. Qa ke? Jo, sa, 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 sa. Jo, bre, po dhe kjo vetë e pranoj. Vetë... O, Hekma! Vetë, vetë, vetë Aurora pranoj se e vjetë shka kish i boti që rast. I ka pëlqy be Elionës loja, loja kallajshme. O, mos e kuku për mu! Çfarë, çfarë ndjen e ka pos? Ku të lepet? Eliona ka pos... E, jo mos ashtu. A... Eliona ka pos ndjen sa, sa, sa ka mone për qëtë pullë. Eliona ka pos ndjen Klotin sa une për qëtë pullë. Po i ka pëlqy loja, edhe meqme. O psikologe, o është e meqme. Benita e ka shprej pëlqimin, po nuk e ka penalizu për pëlqimin, bre. Pasha Allahn, kur një se kom Po shka ka penalizu për pëlqimin? O Ludo, na e dina, nuk e dina pse pe diskutojnë. Na e din, e, ma, mu po m'vjen mirë, e dina ata jashtë. Gjykoj e mirë. E tha i mas pari dje, mas mirë, e bum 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 për Benitën. Kaq, po më intereson mendimi i kërkojna. Unë shka pres për juve, ku ta thëni mendimin, mos e thëni emocionalisht, po me logjik. E ti nuk po je logjik. Po qysh, po dje kesh logjike, Ludo ka dalë se e ki pullën për mas, e vronën. Shka mu për penalizon pëlqimin Benitës Gajme në loj. Kjo në takot pëlqimin të në fund tjetës. Unë e vlo jetoj. Mos livrit se aty e bo vonë. Pse, pse e shprehi? E ka shpreh? Qa ka lidhje more, e, a Pse ka Me shprej, jo, me, jo, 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 me, jo, jo, po ne ne vetë foli, po a pse se a pse që foli, edhe jo dhe dashninë e bat madhe dje, duhet se dashnia sa sa, prit, edhe ne po pëlqimin kjo u shliru, do të thonë, u shliru. Edhe pia, dhe të lutë shumë, u të lutë shumë të fort. Jo më valla se më vjen ke. U kon. Po, a di për shka? O, Ludo, A di pse u kon stres? Se kujtojshin se u të lujt. A je dakord? Kujtojshin se u të lujt. Aha. U kujtojshin se u të lujt. Jo, kur si ka, jo, jo, Ludo, kur si ka që i Benitës si ki pëlqim. Po, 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 me çfarë po tham? Logjika jeme sot. Ta një atë psiqikën tonë, me njoft, po, po, si më ma njoft psiqikën teme, unë më kishi qu në finale, po s'më qove, më qaj motra jote. A Ti po, tho- a pse që motra më qoj. Po kjo, Motra më ti po do, ka qofse ti ma pasina, po, po ma, ti do më thonë, po ma bajshin në zhop psiqikën teme, që ata s'më ki qu pra do e djenë finale. Pse do të me qu në ty në finale? Po ti thoj jo, Ludo nuk ka për finale. Ja, ja, unë të kam thonë, ti ki me shku në finale, veç dje se kom menu që ki me shku. Të gjithë neve ishim midis teje dhe Klodit për finale. Klodi ka një, kishte një plus ndaj teje, fakti që është futur që ditën e parë. Okej. Nuk e bën ajo as ma Pra, pak as ma në shumë. momentin që u fute ti dhe u përmend emri jot, sigurisht shumë prej nesh ishim pro Klodit, Po, s'ko sepse dert. jemi fut që ditën e parë, dert. por ama duar trokitëm suksesin tënd. S'ko dert. Dhe nuk tha njeri që Ludo nuk e meriton finalen. Okej, faleminderit. Kjo është Okej. e vërteta. Faleminderit. Çfarë ndodhi dje, pavarësisht se Ladi edhe dje donte të fuse spicat, to ashtu Po, nuk amo, duar trokitën, amo, amo. të gjithë të duar trokitën. Okej, amo hyki një pyetje. Një pyetje dhe sot të mu hek pi kreje. Shka damton ty që se Ludo shprej pëlqim ty, ty si lojtare këtu, që se ti nuk pas interes mu. Shka damtoj unë ty? Si, si, se Çfarë kuptova. dami të baj unë ty, që se Ludo shprej pëlqim nga i hygit në Big Brother? Shka të baj unë dam ty? Varet si e trajton. E, e që aty kushon faj? Për mua unë ja thash të treve, këtyre të treve u ka interesuar ky trekëndësh. I ka interesuar trekëndëshi për me po? Po. U i ka interesuar, nuk të, të ngrinë, të kërcejnë, të shkojnë deri në hënë, të kthehen prapë, të shkojnë prapë në Mars, të kthehen, të treve u ka interesuar ky trekëndësh. Okej, e si pas te kush është këtu? Të tre janë fajtor njësoj. E, njësoj? Bëm pyetje se i vynë qëto analizë. Pse? Njësoj. Sepse situatat në E, idiot! O, idiot! Lira! Shi, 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 shka të i bo? E Situatat në kryti, fund e kryti punën e Arditit. i kanë krijuar gocat. Në qoftë se këto do mbanin gojën mbyllur, s'do kishte asnjë situatë. Le të linde hapësira sa Okej, do a të kish mujtaj me, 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 me barierën? Unë i edhe quaj të tre fajtorë. Unë e shoh djalë, Por, jo i vendos. Por, por, këtu te neve, gjithmonë, Viktima del femra dhe fajtori del mashkulli. Po vjen keq, veç... Unë e shof këtu, unë e shof këtu, unë e për vete e shof Elionën se ka shfrytëzu rastin shumë ma shumë se Benita. Jo. Ti je matrapaz. Njësoj të tre. Njësoj të tre. Mos u trego, mos u trego subjektiv, Ludo. Ludo, mos u trego subjektiv. Pse po thoj? Trego objektiv. Okej, objektiv. Biles, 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 nëse do, midis tyre të treve, midis tyre të treve, Never! Benita e ka lujt dhe e ka ngrit lojën në tjetër nivel. O hige, o i zemër, falim, o ja Aurora, non stop jeni të thonë që shkish, që shkish, Benita kesh non stop. Unë në shta mut, në shta që kisa penalizat, se unë kesh edhe mes një. Aj, kuku për mu! Po qa ke, moj vajzë? O shumë tutna, ku të ma Dila ty edhe Po jam një murasë se po është. Se po na i tre po na i nxjerr për jashtë. Unë e shof Elionën e kanë bo këta dy, sidomos treshi për Unë jam shumë dakord me ata, as nuk ki nevoj me këtë jo, e kam për kërë për ndjenja emocionale, jo për ashtu. Jam kanë shtylla e Elionës. Se ti momentin që i ki dy persona bam, ti hezë. Që ta tham një diçka, se ti menon që unë me atë kum dash me justifikuj Elionës. Ju, është mendimi jem që unë i qëndroj prap Bravo! Apo që Edhe unë kom duar trokit. Po jo, se kur të nalesh edhe me menu, Eliona është shumë e zoja, edhe situata që i kanë kriju, nuk i ka kriju Eliona vetë, se Eliona e ka mbrojt veten këtu. Po, po mënyra që shka ditë me mbrojt veten edhe me kontrollu situatën, është Eliona për finale. Jo për...